Jo vetëm dorëza, po gjithë xhaka. Gjithë xhaka komparat të tokave. Për mbytur, ja për mbytur komplet tokat. Prandaj thoj shtetit. Vi këtu shtetit. Madi tokat janë para tokës së njerëzit. Jo njerëzit janë për gjithë xhaka. Deri në dror. Ata që kanë mbyllë të marrin. Qeveria ka pasur se janë për mbytur. Sa do kujsore shtetit, vit mas i tokat, mbas vitit 30 mas tokat, tu janë para shtetit. Çfarë do bëni juve? Çfarë do bëni? Ne me mjetet do vemi drejt bashkisë. Drejt bashkis, pos pa përgjithë. Dyshe jo një herë, po dy herë, tre herë do blokën rrugë du. Jo, jo, drejt bashkis, me mjetët. Jo, që bashkit deri që rrinë, e vene 2015, që në aneksuam këtë dirama. Kërësimin e tokave që kemi mbjellë, nga shteti, e para, e dyta, e thash pak ashua nëse anës për juve së më ndaluat, neve si fshatë kërkojmë as sheqer, as orisa, as këto që se lënë ta, neve kërkojmë që këtu të vlerësohet nga shteti një pagë e vogël mesatare, minimale sa ta qojnë ata, jo 900 lek e 12.000 lek të vjetra. Ti kërkohet, ti vendoset, ti fshati një asistencë sociale mujore, se këto toka për 2 vjet, për 3 vjet, nuk japin me. Dyre, u ka dalë kripa për sipër.